është shumë marrë me kalzua, ma po të furit vërtetër, mas 33 vjetëve, për e viteve 90, për herë të parë, po vinë vend lindje në prizër. Kur e kini jetë mirë, atë edhe pritojsh me shku dikun, se veç edhe sa ma rral që vish, e lojsh. Na jetojmë atë jemi një jetë shumë të mirë, jemi ka shumë shqiptarë në Kroacia dhe atë për ne është si mi kanë shteti jonë. Vëtëm që e dim se jena të lindën për Izrael. Mirë dita. Përshëndetje. Gjithashtu? Ju jeni. Marcel Preni. Ju kemi prej? Mi lindur në Prizren. I lindur në Prizren. Për ndryshe jetoj në Kroaci prej viteve 90. Prej viteve 90. Sa vjeni me vizitu Prizrenin? Po, është shumare me kalzua ma po të furit vërtetër. Mas 33 vjetëve. Prej viteve 90, për herë të parë po vinë vend lindje në Prizren. Mas 33 vjetëve? Ashtë. Pse kjo? Po, s'kom në arsye, s'pa arsye, ama tu e shty. Këtë vit, atë vit, këtë vit, atë vit. Edhe ma në fund? Ma në fund e vendosa. Shokt, motra, ato e mështynu, bën iniciator. Po shkojmë edhe e vendosa. Edhe jam shumë i gëzuar vend lindje. Edhe kom kalu tepër mirë, shumë shkurt, ama tepër mirë. Çka të duk në mas të retë vite Prizreni? Po, shumë interesant. Ndryshime ekstreme, shumë mëdhoja, ama mirë, shumë mirë, shumë interesant. Çfarë ndryshime po? Po, qyteti i dy fishum ose i tre fishum, unë e kom lënë me 70-80 mijë banorë Prizren atë vakt, tash 200-250 mijë nuk di, ama parafërsisht, edhe i ndërtim mirë, mirë, shumë mirë. Po kështu të njerës, a vrejtë në ndryshim të qka? Po të njerës, jo, s'puj me thonë, jo më taku me disa njerës qka si kom pa 30-33 vite, aja kon për mu shumë interesant. E kom pa mësusin e shkollës fillore, e kom pa një profesor të shkollës mesme, aja kon për mu një shumë interesant. A të njoftën, kërë të panë mas të? Jo. Vetëm me emër, me mbi emër, atëherë veç ju kujtojsh. Para se marë 33 vjetë, sa ki menu ti dhe më thënë për Kosovën të? Kom menu, gjithmonë, kom menu se vendlindje, unë e kom kalu një jetë te për të mirë në Prizren, me një shoqëni shumë të mirë, shkollën fillore dhe shkollën e mesme e kom kërinë në Prizren. Edhe ato nuk harohen, në atë ko Prizrenja konë qyteti maj bukrin në ruzën toksorë. Ama, kur kom shkua tërveç, kam fillu një jetë tjetër, një shoqëri tjetër. Ndryshon jetë. Sa ka ndryshu për të jetë? Kurpet? Po, mirë, s'pëmë thonë, kur gjo keqë. Jo, shumë mirë. Tash është si vendlindje dytë, Kroacinë e kom si vendlindje dytë. Atje ndina marëm, do shtashtë me thonë, ama ndina shumë ma lirë se në Prizren, Prizren veç i huj, unë qytetin nuk e nisha, Shadërvanë nisha, ku e më rritë. A për ndryshe, anën tjetër, nuk për mu e shumë e panjofsh. A i rapi shmonë që shkove në Kroaci? Jo, s'poj me thonë, jo. Se atje jemi edhe me familje, do me thonë me këtu edhe gati që se kom e kom dajen një njeri ma të afert për familjës, apo ndryshe jena krejt në Kroaci. Edhe atje për thove, atje kemë si vendlindja e dytë. A i që këthy me jetu në Prizren, me lësho Kroaci? Po nëse të regoj drejt për zemrës, jo. Pse arsyen? Po... jetoj me një jetë tjetër, me një kulturë tjetër, me një ven ma qetë, ma ndrysh. Një kultur tjetër? Një kultur tjetër. Mendon që Kosovë nuk ka kultur? Ka dhe shumë. Ka. Ama janë disa imcina që ka të pengojnë në trotuar, apo në ndërtim, apo kur i shojsh ato atër nuk i kuptojsh se ndërtimi egrë.
Unë prezirin e shoh qytetin e vjetër, për mua konë shumë okej. Tash disa sene, shumë të mira, shumë të bukur, ama jo okej, jo okej. Shka të pengon përgjithsi kështu në vendin tonë? Po më pengon ndërtimi, numër një. Ndërtimi jo, absolut, jo i regull. Jo i regull, jo. Qa kështë ndërshu ti, këtë aspekt? Po nëse funksionon ligji, aja është numër një. Në Kroaci për shemë dhe kema që ti nuk mundesh me ndërtu as deren me ndru pa një leje të shtetit. A këtu, kur i shohënë, ishisha disa banesa, ndërtesa në Prizren, aja ishë befasi për mu. Për shemë, aja ako në numër një. Por ndryshë këtë tjetër, krejtë okej. Krejtë okej, mirë. Për jetimet matë mira që ki kalu drejtash një të ndonë? Për momente, po menon një apo, për jetime... Qatë që tjetës? Po, zdi që ka me të thonë, nuk di që ka me të thonë, për e ty. Na jetojmë atë jemi një jetë shumë të mirë, jemi ka shumë shqiptarë në Kroacia dhe atëja për ne është si mi kuanë shteti jonë. Vëtëm që e dim se jena të lindën, për i zirenë. Edhe është një befasi e madhe për mua, e paharushme. Edhe shokë, më pyqin Marcel, e ki thuj akëllin tash a ki me ardhë mojë, dhe është premdoj se po, edhe aja vërtet, e vërtet. Ta të më thonë mo, nuk ime netë ka gjotë, ki morë ma shpesh. Jo, 100%, 100%. Aja falë veti që ki netë që ka gjotë të skjornë. Ja falë se nuk kombodi shka që... Se... Së kom guzu, po... Kure kini jetë mirë, atër dhe pritojsh me shku dikun. Se veç edhe sa ma rralë që vish... E lojsh, tash kom ardhë, edhe besoj që tash fi ma shpesh. 100%, jam i bindu. Po jetoj vetën që... Më ka mungu, ama nuk i kom vrejt, se kure kini jetë mirë, jetojsh mirë dhe nuk mendojsh ma gjatë. Në Kosovë, në Prizren, vitin arshë, mas 50, mas 10, mas 33 vjetë, erdha. Një mesaj për fund, për gjitha ta që janë në grëvet, në diaspor. Po rasti jem është pak i veçant, pak është një qudi e madhe, se unë së kumë li asë një... shok apo shqiptarë të Kroacisë apo Gjermanisë që së konë 33 vjetë, aja një shemë shumë i keqë, ama me ardhë. Po i thëmë asë marë i vetit, që këto tjertë krejtë vinë, u vëqërë që ka marë, u për dhe vetit, me ardhë. Kur ki ko, po, kom pas ko, s'ko marë, kom pas mundësi, s'ko marë. Ama tash po i kom thërë vetit që po. Edhe ju kom përëptu shokëve, me konë jem taku që po, më veqën, më pyqën, a ki me ardhë, ma shpesh, dhe shë, po, sigurisht. Ndërëm, ishe kërënësi shumë, përshime së matë njëra. Falinderit edhe juve. Shumë falinderit. Kalesh në respekte. Kalesh në respekte.